Mirë se vini në Ditari në orës 9, pas pak do të ndiqni. Sipas paralajmërimeve të tij, presidenti Meta pa ditë penalisht dhe publikon video për kreun e Këshillit të Emërimeve në drejtësi Ardian Vorani, ndërkohë Fatmir Xhafaj sulmoi Vitore Tushën që pranoi Marsida Xhaferllarin para Arta Vorpsit në gjykatën kushtetuese. Po flet vëllai Geron Xhafës, ishte reagimi i Partisë Demokratike ndaj ish-ministrit të Brendshëm. Më larg politikës Tiranës, në rrugtimin për Shqipërinë, Lulzim Basha u premtoi fermerëve të Lushnjës dhe Divjakës digitalizimin e bujqësisë dhe subvencionimin direkt për ta, si rruga për të ulur kostot dhe për të siguruar treg për prodhimet bujqësore. Në fillim fest për Shqipërinë dhe në fund për kombëtaren franceze, kuqezit nuk shmangin dot humbjen përballë Francës në takimin e fundit të eliminatoreve të Euro 2020, 0-2 në stadiumin e ri kombëtar të Shqipërisë. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, por i takohemi edhe këtë të hënë në transmetimin e drejt për drejt si çdo herë me Ditari në orës 9 me informacionet e minutave të fundit që vinë nga vendi, rajoni dhe bota si këto në vijim. Mira Grek dolo në rrugët e Athinës të dielën për të përkujtuar revoltën studentore të vitit 1973. Pavarësisht masave të rrepta të sigurisë nuk munguan përleshjet e dhunshme, të paktën 28 persona u arrestuan. Pesha e papërballueshme e një talenti masiv është filmi me të cilin Nicolas Cage do të kthehet në ekranin e madh, këtë herë në rolin e vetes së tij. 55 vjeçari duket se është në fazën përfundimtare të bisedimeve me kompaninë Lionsgate. Të nderuar shikues, me aktualitetin politike nisim edhe këtë hapësirë informative të orës 9. Presidenti i Republikës ka paralajmëruar për sot kallëzim penal dhe publikim të një videoe me të cilën tenton të provojë akuzat e tij se kreu i Këshillit të Emërimeve në drejtësi ka kryer sjellje mafioze me veprimet për vakancat në gjykatën kushtetuese. Por sot, në kulmin e përplasjeve majorancë presidents, kush e do më shumë kushtetutën? Kryeministri Edi Rama dhe presidenti Ilir Meta kanë shpallur edhe data konkrete me të cilat duan të konfirmojnë veten e tyre si kryetar shteti që e duan funksionimin e reformës në drejtësi dhe zbatimin korrekt të kushtetutës së vendit. Kush e do më shumë kushtetutën? Nuk është një titull loje, por mbetet të paktën sfida një vjeçare me disa nivele që po kryejnë ndaj njëri tjetrit, presidenti dhe kryeministri, mbi dokumentin themelor të shtetit prej ku buron drejtësia. Niveli i momentit është betejë për vakancat në gjykatën kushtetuese. Është një tjetër rast kur ne jemi në anën e durë të historisë, ndërsa fatkeqësisht Ilir Meta është edhe një herë tjetër në anën e gabuar të historisë. Unë kam qenë, jam dhe do të jem gjithmonë një president i shtetit të së drejtës. Së fundmi kryeministri, por që nga shtatori presidenti kanë shpallur nëntorin si muajin e veprimit të tyre në emër të drejtësisë. Kryeministri tha se më 25 nëntor vjen ligji special kundër atyre që kanë vënë pasuri kriminale në emër të sloganit "Kapçat kapësh", para se reforma në drejtësi të veprojë ndaj tyre. Dhe në 25 nëntor, unë do i prezantoj publikut shqiptar këtë platformë. Ligjin special kundër të gjithë atyre që janë shpërndarë në për teritoret caktuara dhe kujtojnë se llogarit i kanë mbyllur, por llogarit janë të hapura dhe tani është koha për të bërë llogarit. Llogarit e çdo pasurie të vënë përmes veprimtarive kriminale. Ndërsa Ilir Meta ka shpallur veten si flamurtarin e mbrojtjes së kushtetues nga vetë qeverisja e kryeministrit Edi Rama. Por simbolik ka zgjedhur 22 nëntorin, si dita ku ligji themeltar i shtetit në vitin 1998 mori fuqi pas referendumit popullor. Unë në 22 nëntor do të bëj publike nismën time në mbrojtje të kushtetutës, në mbrojtje të drejtave themelore të qytetarëve shqiptar
Dhe kjo do të jetë një nismë mjaft e mirë menduar dhe e mirë organizuar, në mënyrë që të mos tolerojmë më në këtë vend shkeljen dhe dhunimin sistematik të drejtave kushtetuese të qytetarëve tanë. Nuk dieta do t'jenë në funksion të kësaj nisme takime që presidenti i Republikës ka planifikuar për ditët në vijim, jo vetëm me opozitën e kryesuar nga Partia Demokratike, por dhe me organizatat jo qeveritare që merren me reformën në drejtësi, me styre dhe Fondacioni Soros. Presidenti Meta do të zhvillojë takime jo vetëm me shoqërinë civile këtë javë lidhur me reformën në drejtësi, por edhe me opozitën që ndodhet jashtë parlamentit. Partia Demokratike dhe aleatët e saj janë përgjigjur pozitivisht ftesës së presidentit Meta për një takim lidhur me krizën politike që po kalon vendi, veçanërisht pas përplasjes për gjykatën kushtetuese. Burime nga presidenca dhe selia blu konfirmuan se takimi mes presidentit dhe kreu demokrat zhvillohet nesër në orën 9. Ish-ministri i Brendshëm Fatmir Gjafaj sulmoi Vitore Tushën, antaren e vetme të gjykatës kushtetuese që i shpëtoi vetingut. Gjafaj ngre pyetjen se në cilën rast duhet i besoj zonjës Tusha, atëherë kur listoi Marsida Xhaferllarin si antare të kushtetueses apo kur si nënkryetare e Këshillit të Emrimeve në Drejtësi, shpalli Arta Vorpsin si të tillë. Në reagimin e tij të parë publik mbi përplasjen mes presidentit dhe maxhorancës për plotësimin e gjykatës kushtetuese, ish-ministri i Brendshëm Fatmir Gjafaj sulmoi antaren Vitore Tusha, duke ju referuar listës së gjyqtarëve kushtetues të publikuar prej saj, si antare me kompetencat e kryetarit, me Marsida Xhaferllarin në përbërje, Gjafaj dyzonte figurën e Tushës. Këtë besojmë, pyeste ish-ministri në postimin e tij në Twitter, zonjën Tusha nënkryetare të KED që shpalli fituesa Arta Vorpsin, apo zonjën Tusha që nuk respekton vendimin e organit që drejton, në cilin kuorum të gjykatës kushtetuese u bazua kjo vendimarrje. Sipas Gjafajt, një prej hartuesve të reformës në drejtësi, Marsida Xhaferllari nuk plotëson kushtet e kriteret për të qenë në kushtetuese dhe se në rastin e saj presidenti ka nxjerrë një dekret të palishëm në tejkalim të afatit ligjor. Gjafaj risillte në vëmendje qëndrimin e Komisionit të Venecias mbi domosdoshmërinë e afateve e mekanizmave zhbllokues dhe vlerësonte situatën të koklavitur jo për faj të kushtetutës e ligjit, por gabimeve në zbatim. Vitore Tusha është e vetmja gjyqtare e kushtetueses që i mbijetoi vetingut. Më herët ajo u propozua nga presidenti për kryetare të kontrollit të lartë të shtetit, por kandidatura e saj u refuzua nga maxhoranca. Në reagim ndaj ish-ministrit të Brendshëm Fatmir Gjafaj, sekretari i përgjithshëm demokrat Gazmend Bardhi kujtoi se ai është vëllai i Geron Gjafës që po vuan dënimin si trafikant ndërkombëtar droge. Pas akuzave të Gjafajt ndaj presidentit Meta dhe antarës së gjykatës kushtetuese, Vitore Tusha, Bardhi tha se kushtetuta është e qartë në 3 pika. Së pari, emrimi i 3 gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese bëhet nga presidenti i Republikës dhe jo nga dvorani i partisë në Këshillin e Emrimeve në Drejtësi. Së dyti, gjyqtari i emëruar që të fillojë detyrën duhet të betohet para presidentit të Republikës dhe jo në zyrën e Fatmir Gjafës apo seline e Partisë Socialiste. Dhe së treti, gjyqtari i gjykatës kushtetuese duhet të betohet që do të qëndrojë kurdoherë besnik Kushtetutës së Republikës dhe jo pushtetit popullor dhe statutit të Partisë Socialiste. Sipas Bardhit, nuk është kompetencë e Këshillit të Emrimeve në Drejtësi të shpallë fitues dhe se nuk ka pasur vendim kolegjial për Vorpsin, por individual nga Ardian Dvorani. Por, tha sekretari i përgjithshëm demokrat, Arta Vorpsi u soll si shërbëtore politike, duke humbur çdo mundësi për të qenë ligjërisht dhe moralisht në trupën e gjykatës kushtetuese. Ndërsa presidenti Meta e quajti skandaloz presionin politik ndaj Këshillit të Emrimeve në Drejtësi dhe antares së gjykatës kushtetuese Vitore Tusha. Ai tha se i vetmi përgjegjës për aktet kriminale të militantit Ardian Dvorani është vetëm ai, që e quan katica jonë e reformës në drejtësi, duke hequr kështu paralele me ish prokuroren speciale të Maqedonisë së Veriut, Katica Janjeva, e cila u detyrua të jepte dorëheqjen pas përgjimeve komprometuese. Katica jonë bëri një akt shumë më të rëndë se vendosja e gjobës së një biznesmeni. Ai donte të vidhte gjithë gjykatën kushtetuese të Shqipërisë.
Provat po shtohen, garantët e krimit kushtetues po dalin vetë. Video po përgatitet e mbyllte reagimin e tij të mbrëmshëm presidenti i Republikës. Meta paralajmëroi të premten se do të dorëzojë ditën e hënë padi ndaj Ardian Dhoranit, për të cilin ka pohuar se ka video me fakte për tentativa të kapjes së gjykatës kushtetuese. Pas këtij paralajmërimi, Dvorani tha se me këtë veprim për herë të parë Meta po respekton kushtetutën. Ndërsa Lulzim Basha i mbetet deklaratës së kahershme se është kryeministri Rama që do bllokimin e reformës në drejtësi për shkak të lidhjeve me krimin, por kreu demokrat po urrim më distant përplasjeve të institucioneve në Tiranë. Në turin rrugtimi për Shqipërinë, Basha premtoi në Divjak digitalizim të bujqësisë dhe subvencionim direkt për fermerët, si rruga për t'ulur kostot dhe për siguruar treg për prodhimet bujqësore. Biznesin para një javë. Lulzim Basha e nisi takimin me fermerët në Divjak duke i kthyer përgjigje atyre që e kritikojnë pse nuk merret me politikën e Tiranës që ka kulmuar me përplasjen për gjykatën kushtetuese. Mos është më mirë që kryetari i opozitës të rrinë në Tiranë në zyrë të merret gjithë kohën me krizën politike? Ndërsa unë kam zgjedhur diçka tjetër. Kam zgjedhur ta shoh edhe këtë krizë me sytë e shqiptarëve, me sytë tuaj. Fermerëve kryedemokrati i premtoi digitalizim të bujqësisë si zgjidhje që i largon atyre barrën e korrupsionit në këmbim të mbështetjes financiare nga shteti. Me një çip i shmang gjithë burokratët, gjithë administratën, gjithë hajdutët dhe vjen drejt për drejt subvencioni tek fermeri në bazë të sasisë tokës që ka apo numrit të krerëve që mbashton. S'ka nevojë për ndërmjetës, s'ka nevojë për sekser, s'ka nevojë t'i thuash askujt faleminderit, as t'i paguash kafe, se çipi nuk pi kafe. Dhe përsëriti subvencionimin direkt të bujqësisë. Duke zerruar koston me përjashtim të krahut të punës, koston tjetër përmes subvencionit. Subvencioni për këtë është shpikur. Që të kompensojë vështirësinë tipike që ka bujqësia dhe blegtoria krahasuar me çdo sektor tjetër. Vështirësinë e mos parashikimit të motit. Kryedemokrati u rikthye reformës në drejtësi duke akuzuar kryeministrin se po tenton ta bllokojë për shkak të lidhjeve me krimin. Çka kemi këtu Aldobaret me shok që kanë emëruar gjithë kupolën në Tiranë dhe Lushje, punon për bandën e Lushnjës dhe për banditët e Lushnjës, se megjithëse janë këtë 313 punët i kryen që ande, e dëgjuat besoj, i dëgjuat ambasadorët perëndimor që ande komandojnë gjithçka. E dëgjuat atë të antimafjas, kreun e antimafjas, që tha krimi organizuar dhe mafia shqiptare bashkëpunojnë ngushtë me politikanët dhe zyrtarët shqiptarë. Për këtë kishte fjalën. Për këtë kishte fjalën. Këta partnerët e Aldobares me shok. Lideri i opozitës tha se propozimet e fermerëve do të jenë në themel të programit të qeverisës së Partisë Demokratike dhe për këtë përsëriti sërish nevojën për zgjedhje të parakohshme. Të nderuar shikues, jemi rikthyer në këtë transmetim të drejtë për drejtë, u shkëputëm për pak publicitet, tashmë jemi me të ftuar në këtë mëngjesi opinionisti Adlira Gjoni, ashtu siç paralajmëruam do të jetë për diskutimin ton të mëngjesit me ne. Mirë se vjen zonja Gjoni. Përshëndetje Misuri, faleminderit. Tashmë situata është më ndërlikuar se asnjëherë. Kemi folur për situatat pa qëna të ndërlikuara dhe të pa presidenta që nga 30 qershori e deri më sot kur po shkojmë në fund vit. Tashmë në lojë është dhe presidenti i Republikës, gjykata kushtetuese, sërish reforma në drejtësi dhe sërish palës në pozicionet ku i kemi lënë. Çfarë beson se po ndodh? Kërcënime nga presidenti në adresë parlamentit dhe jo vetëm. Ka sigurisht situatë që është Alba ndoshta me dashuri, po pa qetësi. Kjo është e pakt, por e sigurt. Domethënë, qetësia dhe dashuria është ndarë tani, na kanë humbur jo. Dashuria nuk e di nëse është aty, po qetësia është e dukshme që nuk gjendet më përmes rreshave të presidentit, e ka humbur metat e ekuilibrin e tij me të cilin e ka ushqyer veten që kurse është bërë presidenti i Republikës. Kjo mund të shpjegohet me disa arsyetime në fakt. Leximi më panoramik mund të jetë ai, domethënë më nga lart, mund të jetë ai që presidenti ndihet vetëm ose i përjashtuar ose i kërcënuar nga kjo puna e krijimit të gjykatës kushtetuese, ku së rregull ka të drejtë që të emërojë 3 gjyqtar nga 9, pra 1/3, jo pak fuqi për presidentin e Republikës, dhe ai po e shikon që është shumë e vështirë që të emërojë edhe 1, imagjinoj që të bëhen 3. Pra i kanë humbur në një farë mënyre asat nën mëng presidentit e Republikës, por jemi te skenari kur flasim për njerëzit tanë dhe tuajt, edhe kur flitet për gjykatën kushtetuese, që është një bazament shumë i rëndësishëm që ne e presim. Për fat të keq, domethënë Shqipëria është ndarë në ju
ne dhe ata, se kush janë ne, se kush janë ju, se kush janë ata, ndërkohë që ne flasim për një kom që mburremi se nuk kemi intasi të tjera etnike, fetare, jemi një kom homogjen dhe e gjejmë luftën brenda vetes sepse jemi të ndarë partikisht ose jemi të ndarë sipas interesave. Dëgjoj, të thuash që shqiptarët janë të ndarë sipas partive do të ishte një gjë e mirë, por në fakt shqiptarët janë të ndarë sipas interesave të palëve kryesore që po mundohen me të gjitha llojet e formave të vonojnë një reformë që do të çlironte shqiptarët, por do të burgoste dhe do të vendoste në zinxhira shkaktarët të gjitha këtyre problemeve në 30 vjet. Janë të ndarë sipas interesave që ata besojnë dhe shpresojnë se i përfaqësojnë në këto subjekte politike ku ata aderojnë. Megjithatë, fatkeqësia më e madhe është se tashmë lufta ose ndarja është mes dy institucioneve më të rëndësishme dhe garantuese të vendit, presidentit dhe parlamentit nga ana tjetër. Do të ishte e udhës që ta shikonim gjën ashtu si është. Nuk është që njëra palë po bën më shumë apo më pak se sa tjetra në negativizmin me të cilën janë duke përcjellë ngjarjen. As presidenca dhe as parlamenti nuk janë duke qenë transparent se mjaftueshëm që shqiptarët të kuptojnë se ku qëndron ngërshi i vërtetë i të gjithës kësaj. Dhe publiku shqiptar nuk është i pa informuar, nuk është në gjendjen që mund të hidhësh hyj syve me çfarë lloj informacioni. Është shumë e qartë tani më se të dyja palët janë duke përpjekur që kush më përpara se sa tjetra të eci në mënyrë që t'ia ngecin në një farë forme palës që do të lërë mbrapa, ndërkohë që ne e dimë që me një telefonat të gjithë këto persona, në 140 vetat e parlamentit që ishin, dhe këto të rinj që janë dhe presidenti nëse është e nevojshme, po t'i bjerë telefonin në një moment të vonë pavarësisht se është në një sulm frontal ndaj gjithë ndërkombëtarëve, këta njerëz të gjithë binden brenda sekondës nëse do duhet që të bëjnë lëvizje të mëdha. Zonja Gjoni, për lëvizje të mëdha po presin gjithë, po kush duhet i bjerë telefonit? Ata që i ranë në vitin 2016 kur u miratua reforma në drejtësi, ndërkohë që për shembull në ato momente lojtari më i madh që është në Shqipëri, nuk ka njeri që nuk e di që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ambasada amerikane, mos harroni që në atë vit që ra telefoni, në Shqipëri ishte një ambasador që ishte goxha aktiv, shumë i njohur me gjithçka që ndodhte në Shqipëri. Për momentin ambasada amerikane është ende në pritje të një koke të fortë, domethënë që do të ishte pak a shumë bërësi i telefonatave, por unë nuk dua që t'i frykti zjarri, Alba. Do t'ishte lehtë në qoftë se do të zgjidhej kaq thjesht me këtë formulë me një telefonat. Megjithatë, duket se situata ka persekutuar. Sot kur ne flasim. Nuk është më keq se sa në 2016 më besoni, sepse në 2016 palët besuan sikur thjesht do të kënaqeshim këtë telefonat dhe do të shkojmë të miratojmë reformën, por kjo është gjithmonë është reforma për të tjerët dhe jo për mua. Për momentin që puna e reformës ka ardhur te pragu i derës së gjithë secilit, atëherë tani e kanë kuptuar palët, prandaj kanë humbur qetësia dhe pretendojnë të gjitha palët se kanë ngelur dashuria për këtë vend, se e ke dëgjuar që të gjithë flasin në emër të qytetarëve, domethënë na kaputi dashuri e madhe për qytetarët shqiptar. Edhe të kushtetutës, të cilën e citojnë të dyja palët në mënyrën që t'i favorizojnë interpretimet që i bëjnë asaj. I bëjnë interpretimi kushtetutës ata, politikanët dhe të gjithë shqiptarët janë zgjuar krejt papritur në muajt e fundit ekspertë të gjykatës kushtetuese të kësaj gjykate që për vite me radhë nuk e kemi ditur emrin as të kryetarit, as të asnjë gjëje dhe të shikosh se sa vendime përgjatë viteve kjo gjykatë kushtetuese ka që kanë qenë pikante. Kujtojmë që në 2013 ka qenë një situatë ngjashme kur ishin vetëm 6 anëtarë të kushtetuesës, 3 ishin mbaruar, bëja një shkrim aso kohë, kujtoj asnjë gazetë nuk e pranonte shkrimin se thoshte ç'është kjo gjykatë kushtetuese për çfarë na duhet. Dhe krejt zinxhiri po arrin tek politika. Eksakt, sepse është prej aty, shikoni, ne të gjithë e kuptojmë se ku qëndron Kleçka. Gjykata kushtetuese është ajo që do të interpretojë shumicën e ngjarjeve që janë duke ndodhur, duke përfshirë dekretet e bëra dhe të zhbëra të presidentit apo aktivitetin e parlamentit. Çdo gjë që bëhet në Shqipëri, qoftë vendim presidencial, qoftë vendim parlamentar, nuk mund të vihet në zbatim nëse nuk interpretohet nga kjo gjykatë. Prandaj lufta është e gjitha për këtë istikam të fundit të ngelur akoma të pamarrë dhe palët po nxitojnë se kush të jetë e para që do të vendosi veton atje. Dhe kur jemi te istikamet, a ka palë politike që ka kredibilitetin, qoftë edhe personalitet politik që të mund të akuzoj palën tjetër se nuk e do reformën në drejtësi, sepse kjo është akuza që prevalon sot, nuk e duan ata, e duam ne. Në qoftë do të ishte e vërtet kështu siç palët pretendojnë, para ne e duan, por është duke na kundërshtuar pala tjetër, gjykata kushtetuese sot do të ishte aktive, do të ishte funksionale, sepse të gjitha palët e kanë mundësinë që të zgjedhin persona të pavarur. E di çfarë ka ndodhur, që në momentin që gjykata kushtetuese ka shpallur vakancat e saj, janë skualifikuar nga gara. Dhe këtë e dimë që të gjithë, qoftë për atë, qoftë për pozicionet e tjera, janë skualifikuar nga gara njerëz që janë vërtet me integritet ose që nuk kanë pasur rekorde, që nuk janë zgjedhur asnjë cen në historinë e tyre profesionale, por edhe personale, dhe media i kanë anashkaluar së bashku me politikën për një arsye shumë të thjeshtë, Alba. Këta nuk janë njerëz të shitur politikë.
politikisht. Të gjithë njerëzit që neve na kanë ngelur në tavolinë janë në një farë mënyrë ose në një tjetër të përfshirë politikisht. Me të gjithë emrat që juve përmendet sot në mëngjes në Ditari, që nga fillimi i Ditarit derisa unë hyra në studio, janë emra që në një farë mënyrë janë përlyer politikisht dhe lufta nuk bëhet për të ngritur gjykatën kushtetuese, por bëhet cilët emra janë në xhepin tim, cilët nga këta emra unë mund të kontrolloj. Ky është shqetësimi numër 1 i presidentit, ky është shqetësimi numër 1 i kryeministrit, ky është shqetësimi numër 1 i gjitha palëve politike. Cilën nga këto antar të gjykatës kushtetuese unë kontrolloj, edhe jo cili prej tyre është vërtet më i miri. Edhe nëse kjo logjik qëndron, atëherë ne na humbet mundësia që të flasim për reformim të drejtësisë ose për drejtësi të re, për gjykatë kushtetuese të paanshme dhe kredibël. Në pamje të parë po, për mua vonesa është gjithashtu sinjal pozitiv, sepse do të thotë që ka rezistencë shumë të madhe që kjo të mos ndodhi. Pra palët po bëjnë të gjitha llojet e përpjekjeve që ta bëjnë sa më shpejt që të jetë mundur të vendosin treshe në tyre, domethënë që të krijojnë balancën e tyre pozitive. Fakti që kjo po vonohet do të thotë që rezistenca është kaq e lartë sa vërtet unë shpresoj për të mirën e shqiptarëve asnjëra prej palëve të mos arrijë që ta bëjë 600 e personi i 7 që do të jetë vendimtari në këtë gjykat, të mos jeti asnjë në palë politike. Unë do të duartrokisja, do të vija në këtë studio, duartrokisja forte ta ndaja me ty lajmin e gëzuar, kur në atë gjykat e emëroheshin vërtet persona që dihet që politika nuk do t'i kontrollojë dot. Deri tani nuk ka ndodhur akoma. Pra, e keni një ide për personalitetet që aktualisht janë në lista dhe nuk i shihni si të pavarur ose të mëvetësishëm nga klasa politike? Veçanërisht dy emrat për të cilat është duke u përfolur për dy emra për një vend, domethënë që janë duke u përdorur politikisht edhe pse me aq sa unë besoj plotësisht në integritetin profesional dhe personal të zonjës Arta Vorpsi, nuk e njoh kandidaten tjetër, por ka një luftë, domethënë që është bërë shumë e ulët në emër të dy palëve, dhe tani ne shikojmë që të gjithë flasin emër të tyre dhe vetëm që nuk flasin janë këto dy zonja. Dy zonjat që duken tashmë të përkulura ose të dorëzuara para presionit politikës. Ndoshta edhe para këtij përdorimi për cilin po flisni ju. Për fakt të keq po, sepse domethënë cilë do që të ishin emrat. Rastisin që të jenë këto të dyja, po cilë do që të ishin emrat, jemi në një pikë të zhvillimeve politike ku palët do të zihen patjetër. Por unë besoj që në rastin e zonjës Vorpsi, përderisa deri tani nuk ka absolutisht asnjë lloj indicie të ndikimeve të saj apo të lidhjeve të saj me asnjërin palë politike, kam prirjen që ta shikoj pak duke qenë gjithashtu se njoh edhe formimin e saj akademik më tepër se sa të ligjor ose kushtetues, domethënë kam prirjen të besoj që është më i pacënuar dhe më shumë i përdorur për fatin e saj të keq pozicionimi i saj se sa zonja Xhaferllari që të cilën nuk e njoh, por sido që të jetë. Dhe e keqja është që rastisën të dyja zonja dhe emri të dyjave po përdoret kaq keq publikisht, politikisht nga të dyja palët, ndërkohë që unë jam vërtet kurioze, por njëkohësisht e di që ato të dyja nuk do të flasin, për shkak sepse ky është edhe integriteti i tyre profesional, tek e fundit dhe bëjnë mirë, por është e papranueshme, domethënë që diskutohet në emër të dyjave, ndërkohë që ato më mirë se kushdo tjetër e dinë që deri ku qëndron dhe cila është e vërteta, dhe unë prirem të besoj që sikur mos ishte bërë politik çështja dhe mënyra se si zonja Vorpsi u përdor, atëherë do ta kishim antare në gjykatës kushtetuese pa që nevoja që të bëheshin gjithë ato deklarata publike. Dhe kjo për shkak të integritetit profesional të tyre. Besoj unë, domethënë njëra për shkak të integritetit dhe mos pasës së saj pjesë asnjë partie politike, ndërkohë që domethënë ka të tjera gjëra që diskutohen për kandidaturën e presidentit. Edhe vetë presidenti imagjinosa e çuditshme përderisa ishte këtu 30 ditë pati kohë afat ligjor që ta bënte, nuk e emëroi, fakti që e bëri sapo zbriti në Rinas dhe e bëri me aq nxitim në tejkalim të kompetencave kushtetuese, do të thotë që domethënë ishte një lojë tjetër e gatuar në kuzhinën e politikës që i doli jashtë kontrollit. Edhe pse edhe presidenti flet për shkeljet e afateve kushtetuese. Megjithatë, ne do ta hadhim vështrimin për pak të opozita jashtëparlamentare. Çfarë për të? Jo se nuk ka reaguar, jo se nuk ka pasur replika për gjithë ta amulli në vend, megjithatë ka preferuar që rrugtimin për Shqipërinë zoti Basha ta vjojë dje me fermerët, ndërkohë që këtu zihente gjithçka. Dhe në fakt doja të thoja që kushdo që e ka bërë këshillimin e zotit Basha për ta bërë këtë tur jashtë Tiranës, ka bërë gjën më të mirë. Në momentin që Tirana vlon dhe vlon dukshëm nga anëzimi, domethënë palët janë të gjitha të kapura dhe po përpiqen që secila të nxjerrë fitimin e saj afatshkurtër më të madh për të dalë nga situata, domethënë nga zjarri që u ka te Pragu, siç e thash pak më përpara. Partisë Demokratike i vjen këshillimi që të bëj opozitën jashtë parlamentit dhe të shkojë që më në fund të takojë shqiptarët jashtë Tiranës, sepse nuk banojnë gjithë në Tiranë. Ajo që edhe i takon duke mos qenë institucione apo jo.
Eksakt, kështu që unë e shikoj në një farë mënyrë edhe një si tip frymare, jo vetëm për Partinë Demokratike, po të them të drejtën Alba edhe për pjesën tjetër të Shqipërisë, edhe për qytetarët e tjerë. Më në fund dikush shkon që t'i begenisi jashtë ekranit. Shkon t'u flas, shkon që t'i takoj, pavarësisht, domethënë sepse mund të kemi rezerva për mënyrën se si është duke u bërë i gjithë ky diskutim publik, çfarë është duke u thënë, çfarë është duke u premtuar, disa premtime, domethënë janë pak më tepër si listë dëshirash se sa premtime. Na ka bërë përshtypje një eksponent i Partisë Demokratike në këtë studio, i cili tha kur ne vinim në diskutim pikërisht pjesën e premtimeve dhe zotimeve që sot duken të mëdha, na tha mbajini shënim premtimet dhe nesër na kërkoni llogari. Po, edhe është e kollajt sot, po puna është që këto as nuk skuqen, as nuk zveren dhe kur u kërkon llogari, dhe sot është më e nuk është garanci. Sot është më e thjeshtë sa kur që të kërkosh llogari, sepse i merr këtë emisionin apo deklaratat që të bëjnë, i bën një rekord back, i thua ja çfarë ke thënë, edhe të thonë që ishin momente të tjera, kushte të tjera, duhet thënë, kanë ndryshuar rrethanet e tjera me radhë. Pra politika është e këtill dhe është e pritshme që të jetë e këtill, por megjithatë unë e shikoj si gjë pozitive dalin e opozitës Partisë Demokratike në këtë rast, dalin e saj jashtë Tiranës në rrethe, i jep edhe Partisë Demokratike vetë një pamje të re, sepse nuk kishte mundësi tjetër ku ta bënte opozitarizmin e saj përveç se të dalë dhe të takojë njerëzit votuesit, mbështetësit e saj, shqiptarët që flen gjumë, ata që ndoshta presin një alternativë por nuk e kanë parë, dhe thonë që nga Partia Demokratike se kishim harruar që ekzistonte. Një frymarrje mund të jetë për Partinë Demokratike, një imazh disi kuruar duke zbarkuar në biseda me fermerët, megjithatë Partia Demokratike do të jetë e detyruar me sa duket dhe ka pranuar të ulet në një tryezë radhës e thirrur sërish nga OSBE pikërisht për reformën zgjedhore. A është ky një pikë takimi i mundshëm edhe pse kjo është tryeza e dytë në fakt e organizuar nga OSBE ku ata do të përfaqësohen teknikisht? Nisma është shumë e mirë, edhe pranimi i Partisë Demokratike për të marrë pjesë në këtë tryezë është gjithashtu për të përshëndetur, sikundërisht edhe nga palët e tjera që bien dakord për të ulur në këtë tryezë. Vetëm që duhet theksuar një diçka Alba që më bën mua të mos jem shumë optimiste as për këtë tryezë as për nisma të tilla. Janë po të njëjtat aktorë që do të ulen nesër, ata që kanë përcaktuar dhe kanë vendosur se cili do të jetë sistemi zgjedhor që ne jemi duke aplikuar sot. Askush nuk ka ndryshuar. Janë po të njëjtat palë dhe është po OSBE as ndërmjetëse që ka qenë në 2008, që ka qenë në 2014, në 15 kur të duash ti. Pra aktorët mund të kenë ndryshuar fytyrat e njerëzve që përfaqëson secilin institucion, por janë po të njëjtat palë bileset dhe aktorët e shoqërisë civile që do të ulen atë tryezë janë po ata që kemi pasur në 2008. Zoja Gjoni, me këtë llogaritje i bie që t'i vrasim të gjithë shpresat e shqiptarëve sot. I bie që të themi që rezultatet e reja me fytyra të vjetra nuk ka. Ose, domethënë, rezultate të ndryshme duke përdorur të njëjtat metode sërish nuk ka. Partia Demokratike nuk ka artikuluar se cili do të ishte një mendim i saj për reformën zgjedhore ose për një sistem të ri zgjedhor. Sikundër Partia Socialiste nuk e ka fare në agjendë, sikundër opozita e re që është në parlament, ka disa ide, por nuk gjën mbështetje në asnjërin palë, dhe pastaj nga ana tjetër OSBE që thjesht gjithmonë luan rolin e dhënësit të dorës për cilën do prej sistemeve që ne do të përcaktojmë, do të vendosim që të kemi. Dhe me sa duket kështu parashikoni të ndodhi edhe këtë herë. Më vjen keq që nuk jam më shumë optimiste, por më pëlqen që të jam realiste këtu dhe nuk pres që të ketë ndryshime. Megjithëse përpjekjet mëdha të drejta ka që të heqim dorë nga ky lloj sistemi që u bë dikur për të hequr krimin nga parlamenti dhe pati efektin e kundërt, sepse kriminalët na ulën në parlament dhe në restorantin e kuvendit. Po tani shpresoj shumë që pasi gjërat kanë ndryshuar, rrethanat kanë ndryshuar, momenti ka ardhur që shqiptarët të kandidojnë vetë, të kemi një sistem të ri të përballshëm, ku njerëzit të mos jenë të bindur të listës dhe listën të mos e caktojë kryetari. Po a kemi ne kryetar partish politike që janë të gatshëm ta bëjnë këtë? Unë besoj që jo, edhe jam shumë e bindur që nuk është ky momenti. Deri sot nuk i kemi parë të bindur dhe as këmbgulës në këtë drejtim. Zoja Gjoni, unë ju falenderoj për analizën që sollet edhe sot. Faleminderit shumë. Ndërkohë ne të nderuar shikues, në këtë transmetim të drejt për drejt do të rikthehemi hapësirës për sportin e do të mbetemi në vend. Në fillim kishte fes për Shqipërinë e në fund për kombëtaren franceze. Kuqezit nuk arritën të shmangnin humbjen përballë Francës në takimin e fundit të eliminatoreve të Euro 2020. Gjelat fituan 2-0 në Air Albania Stadium dhe siguruan vendin e parë në grup duke mundur konkurrencën e Turqisë. Skuadra e trajnerit Edi Reja e pati të vështirë të gjente hapësira përballë rreshtimit të kampionëve të botës. Miq shënuan pas vetëm 8 minutash lojë me anë të Tolisso se më pasu mjaftuan me 2 fishimin e yllit Antoine Griezmann. Shqipëria pati disa minuta të mira në fillimin e pjesës së dytë dhe me raste konkrete. Pa shumë mundë dhe me një qetësi olimpike, Franca administroi fitoren, ndërsa Shqipëria i dha fund aventurës në eliminatore duke u renditur në vendin e 4.
Megjithatë, kombëtarja shqiptare ka tashmë një shtëpi të re dhe të denjë për të pritur çdo kundërshtar. Errol Benja Stadium u inaugurua zyrtarisht me një ceremoni spektakolare parandeshjes, spektakël dritash, koreografi, muzikë dhe këngëtar të ndryshëm që performuan në tapetin e gjelbërt, elektrizuan shkallët e impjantit modern me tifozët që ishin padyshim kryefjala e mbrëmjes. Atmosfera kulmoi me himnin kombëtar të kënduar nga këngëtarja Juliana Pasha në një skenë të vendosur në majën e kullës së stadiumit, moment që u shoqërua me koreografinë e tifozave kuqezi. Në fund edhe fishek zjarret që i dhan start përballjes historike të 17 nëntorit, ndeshje e cila nis një epokë të re për kombëtaren dhe futbollin shqiptar. Megjithatë, jo gjithçka shkoi në perfeksion, kritika për ndriçimin, cilësinë e akustikës gjatë fazës së spektaklit, impjante që hodhën ujë në drejtim të tifozëve, tapeti pa përqendruar në fushë deri tek thirrjet ramaik, ndërsa kryeministri ndodhej në tribunë. Ishin këto momente që u bën virale në rrjetet sociale, krahas festës së madhe për stadiumin e ri kombëtar. Ishte një fest dhe fest mbeti edhe pse në fund buzëqeshën anglezët. Në Fadilvokrin e Prishtinës e mbushur me mbështetës të dardanëve, por edhe të yjeve anglez, Kosova u mund me rezultatin e thellë 0-4 që nuk përfaqëson më së miri nivelin e ndeshjes. Pas minutave të para, me grindë dhe volum, loja nga djemtë e Shaland, ata që gjetën rrjetën, ishin anglezët me mesfushorin rings. 12 minutat e fundit të ndeshjes janë fatale për Kosovën. Në minutën e 79, sulmuesi Kane tregoi vlerat e tij, ndërkohë që më pas ka vende edhe për golet e Rashford dhe Mount. Anglia mori kreun, ndërsa Kosova mban syt nga Liga e Kombeve, në të cilën ka një shans edhe më të madh për të kualifikuar në finalet e Euro 2020. Mira Grek dolën në rrugët e Athinës të dielën për të përkujtuar revoltën studentore të vitit 1973. Pavarësisht masave të repta të sigurisë, nuk munguan përleshjet e dhunshme. Si çdo vit, grekët marshojnë në rrugët e Athinës me flamurin e përgjakur në duar, në përkujtim të revoltës studentore të vitit 1973. Në 17 nëntor të vitit 1973, qindra student grek zhvilluan protesta në Politeknikumin e Athinës kundër diktaturës ushtarake, që sundoi nga viti 1967 deri në 1974. Dhjetra të rinj u vranë kur qeveria dërgoi ushtrinë dhe tanket për të shtypur protestën. Ngjarja është kthyer në një simbol të lirisë dhe marshimi përfundon zakonisht pranë ambasadës amerikane, e cila sipas opinionit të përgjithshëm në vend mbështeti diktaturën. Ky është marshimi i parë që prej rrëzimit të një ligji kontrovers që ndalonte hyrjen e forcave të rendit në ambientet universitare. Politeknikumi është më aktual se kur. Orgjia e shtypjes së qeverisë gjatë javëve të fundit, sulmi ndaj të drejtave themelore të studentëve, janë probleme të rëndësishme sot e kësaj dite. Mbi 20.000 vet marshuan nga Politeknikumi deri në ambasadën amerikane, mes masave të ashpra të sigurisë. Përleshje të dhunshme shpërthyen gjatë mbrëmjes dhe të paktën 28 vet u vunë në pranga. Sipas mediave lokale, të arrestuarit gjendeshin në çatinë e një godine me maska antigaz, bomba molotov dhe gur. E ndërkohë marrin kthes politike protestat kundër rritjes së çmimit të benzinës në Iran. Ayatollah Ali Khamenei akuzon armiqtë e huaj të Iranit për sabotazh. Lideri suprem i Iranit Ayatollah Ali Khamenei mbështeti rritjen e çmimit të benzinës në vazhdën e protestave të ashpra në vend, duke e fajsuar kundërshtarët e Republikës Islamike dhe armiqtë e huaj për sabotazh. Disa njerëz vënë në dyshim këtë vendim, por sabotazhi po orkestrohet nga huliganët dhe jo nga njerëzit tanë. Kundër revolucionit dhe armiqtë e Iranit kanë mbështetur gjithmonë sabotazhin dhe shkeljet e sigurisë dhe do të vazhdojnë ta bëjnë. Autoritetet thanë të shtunën se një person u vra në qytetin e jug lindor të Sirxhan, por rrjetet sociale raportojnë për disa viktima pas përleshjeve të forcave të rendit me demonstruesit në Teheran dhe qytete të tjera të Iranit. Qeveria njoftoi të premten racionimin dhe rritjen e çmimit të benzinës me të paktën 50%, duke nxitur zemërima në kënd vendit, por Khamenei deklaroi se ky vendim bazohej tek opinionet e ekspertëve dhe duhej të implementohej. Megjithatë, ai u bëri thirrje autoriteteve të parandalojnë rritjen e çmimeve të produkteve të tjera.
Qasja në internet është kufizuar në Iran me urdhër të Këshillit të Sigurisë pas 2 ditëve protesta kundër racionimit dhe rritjes së çmimit të benzinës. Mëngjesi i kësaj të hëne ka nisur i paqëndrueshëm, megjithatë se si do të jetë moti gjatë javës, na e thot Tanja Porja mëngjesin e sotëm. Tanja, mirë se vjen. Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes shikuesa dysyene. Në fakt është çështje 2-3 orësh që rreshjet zhvendosen kryesisht në zonat në veri dhe në zonat lindore, ndërkohë kthjellohet nga jugu drejt zonave qendrore, nga mesdita dhe në vijim presim që moti të kthjellohet pak a shumë në të gjithë territorin shqiptar. Ndërsa përgjithsisht për këtë javë presim edhe gjatë ditës së nesme, kryesisht pjesa e dytë e ditës, mbrëmje dhe gjatë natës të kemi sërish një tjetër sistem me vranësira dhe rreshje deri mesatare, por të cilat do të kalojnë shumë shpejt në një afat kohor prej 6 apo 7 orë gjatë orëve të natës dhe mëngjesin e së mërkurës. Një përmirësim të dukshëm të kushteve të motit presim gjatë ditës së njëjtë dhe të premte, kur pjesa më e madhe e territorit dominohet nga kthjellimet. Ndërkohë edhe fundjava e shtuna e diela do të jetë një përsëritje si thua që fundjavës që sapo lan pas, ku do të ketë vranësira të shpeshta, por rreshjet sërish do të jenë vetëm në zona të izoluara. Temperatura do të pësojë një rënje me 2 gradë në mesditën e sotme, ndërsa nga dita e marrë dhe deri në fundjavë kemi një rënje të lehtë dhe graduale të temperaturave si në mëngjes dhe në mesditë. Në fakt do thosha temperaturat kanë qenë të larta deri në mëngjesin e sotëm që nga data 1 nëntor dhe pikërisht kjo javë pritet të sjellë temperatura tipike të muajit nëntor, ku kemi në zonat malore gjatë mëngjesit vlera nga 3-4 deri në 5 gradë gjatë mëngjesit dhe 12 gradë në mesditë. Edhe zonat e ulta dhe bregdetare shkojnë në vlera tipike të muajit nëntor, ku gjatë mëngjesive kemi temperatura nga 7 në 9 gradë dhe në mesditë nuk ka përcjell vlera prej 19 gradësh. Ky është informacioni jo vetëm për sot Alba, por edhe një parashikim i përgjithshëm i gjithë kësaj jave që sapo ka nisur. Na le të mirë informuar mbi kushtet e motit për gjithë javën, unë të falenderoj Tanja. Ne rishohim bashkë zhvillimet kryesore të këtij ditari. Sipas paralajmërimeve të tij, presidenti Meta pa ditë penalisht dhe publikon video për kreun e Këshillit të Emërimeve në drejtësi Ardian Dvorani. Ndërkohë Fatmir Xhafaj sulmoi Vitore Tushën që pranoi Marsida Xhaferllarin para Arta Vorpsit në gjykatën kushtetuese. Po flet vëllai Geron Xhafës, ishte reagimi i Partisë Demokratike ndaj ish-ministrit të Brendshëm. Më larg politikës së Tiranës, në rrugtimin për Shqipërinë, Lulzim Basha u premtoi fermerëve të Lushnjës dhe Divjakës digitalizimin e bujqësisë dhe subvencionimin direkt për ta, si rruga për të ulur kostot dhe për siguruar treg për prodhimet bujqësore. Në fillim fest për Shqipërinë dhe në fund për kombëtaren franceze, kuqezit nuk shmangin dot humbjen përballë Francës në takimin e fundit të eliminatoreve të Euro 2020, 0-2 në stadiumin e ri kombëtar të Shqipërisë. Mira Grek dolën në rrugët e Athinës të dielën për të përkujtuar revoltën studentore të vitit 1973. Pavarësisht masave të rrepta të sigurisë, nuk munguan përleshjet e dhunshme, të paktën 28 persona u arrestuan. Pesha e papërballueshme e një talenti masiv është filmi me të cilin Nicolas Cage do të rikthehet në ekranin e madh këtë herë në rolin e vetes së tij. 55 vjeçari duket se është në fazën përfundimtare të bisedimeve me kompaninë Lionsgate. Dhe kjo ishte e gjitha e përgatitur për mëngjesin e sotëm. Unë ju falenderoj që na ndoqët. Bashkëritakojemi sërish në orën 13, deri atëherë qëndroni me A2 CNN. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.